Mirëmbrëma dhe njëherë të dashur miq. Në këtë pjesë të parë do trajtojmë historinë e një shqiptari i cili është dukur në mënyrë misterioze përpara 6 viteve nga Anglia. E kam fjalën për Ali Gashi Musain, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen që prej datës 5 maji të vitit 2013. Në Shqipëri ai njihet me emrin Ziad Musaj. Në këtë moment do ndjekim një sketch të shkurtër dhe do rikthehemi në studio me historinë e tij. Ekziston në skedën e të humburve që prej 5 maj të vitit 2013. 52 vjeçari Ali Gashi Musaj, cili tashmë ka më së 6 vite, që mban ankth zemrat e familjarve, u zhduk pa lënë asnjë gjurmë nga Anglia. Viti i fundit kur ai ishte në Shqipëri përket vitit 2009, kur më pas ai do të zhvendosej drejt Anglisë, aty ku do të humbiste gjurmët. Nga viti 2009, me largimin nga Shqipëria dhe deri më 2013, kur ai ishte në Angli, pati komunikuar regullisht me familjarët. Emri i tij vërtet ishte Ziad Musaj, i njohur sot si Ali Gashi Musaj, paraqitur si kosovar në shtetin britanik. Mustafaj, vëllai i tij, bëri denoncimin në studion e emisionit Pa Gjurm në kërkim të Aliut. Historia e Ali Gashi Musajt është denoncuar në emisionin ton nga vllai i tij Mustafa Musaj me banim në Gjermani. Unë do të lidhem në këtë moment me një lidhje Skype me vllain e të humbrit që kërkohet në këtë studio. Mirëmbrëma Mustafa. Mirëmbrëma. Jemi sërish bashkë sot në kërkim të vllait tuaj, Ali Gashi Musaj apo siç njihet ndryshe në Shqipëri me emrin Ziad Musaj. Keni humbur çdo lloj kontakti me të përpara 6 vitesh nga Anglia? Në këto 6 vite, keni mësuar në një formacion rreth fatit të vllajt tuaj? Unë personalisht, dhe në të moment, kam asë një kontakti me asë një. Kase të janë një atë kota, kase të kose, kose të kase, kase të një shenë një një, kase të kose të kose të kose. Çfarë vitesh ka emigruar për herë të parë vllai juaj drejt Anglisë? Le të flasim pak për jetën e tij. Tash jetë jetë ti, ti ke kanë po të ti bëjim po se pas no se ti do jetë. Nuk ka kohë të sigurt se edhe unë pas të bëjë një agjë të shëndet për atë. Ju kuptoj drejt Mustafa. Por do të flasim gjatë sot për jetën e Ali Gashi Musajt, pasi rezulton 6 vite i humbur. Nuk keni asë informacion për vendodhin e ti dhe qëfar ka ndodhur me jetën e këti 52 vjeçari. A i kur ka emigruar për herë të parë drejtë Anglisë? Tash, rrëz vitën 97, 95, 96... Sepse nuk ju të gjova mirë, pra ndaj ju pyeta, po? Dhe vise, nuk kam qarë, për 96, 97... Dhe ai ka mbritur shëndoshë mirë në Angli dhe aty ka kërkuar azil, ku ka përdoru një emër tjetër, Ali Gashi Musaj. Është paraqitur si kosovar. Atë dhe e, unë nuk e të shirë këpa hitë gashë, po unë të vetëm prej, se që të më që që ka për aty e të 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 është pajisur më vonë me dokumentat të rregullta vllai juaj, por me një emër tjetër. A i vinte shpeshherë në Shqipëri? Jo, shpesh nuk ka, të drejtën, të thash, ka qenë para vitit finalit të tërë, ka qenë para seminarëve të kulturë. Unë kam qenë në Itali, që më nuk ka qenë të jam dokument në Shqipëri. Në Shqipëri, kështu që nuk e di, çfarë. Po, di që ka ajo, ka të për të ka të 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 iku. A i që kontakt fizik, e bërë në të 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 jo, fizikisht. Pra nuk ka ardhur shpesher në Shqipëri, po më thoni. Për erë të fundit, ka qënë viti 2009, kur ka ardhur në Shqipëri. Po, po. Ju e keni kontaktuar vetë personalisht vllajin? Gjimenata po, kjesë ishim në banket. Ju ka komunikuar qëfar vëndi konkretisht jetonte në Angli, qëfar pune bënte? Për para ka që e ndërqim, përse më rapë nuk e ti. Më rapë nuk e ti, për para, që e ndërqim.
Shumë ka thamë, pa nuk e di qakë, se ku të ishe, ku të bëjnë plotë, po, si shë poshë, për fyta, në ato. Ta si pa për juën 2009, se kohë, po, pra, flasim për vitin 2009. Nga 2009 dhe në vitin 2013, ju keni folur në telefon me vlajin. Njështë bisedat që janë spontane, që janë me 5 minuta, 2 minuta, një në një dhe në preja, që të kemë në gjithë, në më shumë atë, s'ka në të fazë, s'ka të të pina, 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 të të pina. Mustafa, kishte shfaqur ndonjë shqetësim kohët e fundit vllai juaj, Ziati apo Ali Gashi Musaj siç njihet në Londër? Kishte shfaqur ndonjë shqetësim kohët e fundit? Jo Ziati, Ziati. Po. Ziati, jo Ziati, Ziati. Kishte shfaqur shqetësime, kishte probleme me shëndetin e tij mendor apo qoftë dhe fizik? Në telefonatat e fundit. Që unë kam qenë kontakt fizik, është një lëndë që shumë normal. Kupton, 2009 ka qenë normal. Nga 2009... Më mrapa telefon normal, ka qenë normal telefon, për shakar, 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 të për shakar, duke falë, duke për mua, për të lirë, ka Android, me një të në sirkërë. Ju kujtohet telefonata e fundit, që keni pasur me vlajnë tuaj, qëfar ju ka thënë atë telefonatë fundit? Jam po, më së mërzit, e thash, këtë ullë, këmë për në shërpon, të adhe, sabën, të adhe, të qëta. Me gjarë, të që këpër të adhe, sabën, të adhe, të adhe, të adhe, të adhe. E thash, unë të legomë, së adhe, të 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 adhe. Të adhe, për deshë, më jetë në telefonit, të adhe, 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 të edhe që i përsa ditë, ashtë në kontakti, ashtë telefonika, ashtë në qëtë në të kukti. Por para se të umbiste kontaktet me ju, a i ka bashketuar me një shqiptare në Londër, disa vite? Nuk e ti, jo këtu, më fali minutë, unë ti një për shqiptare. Unë ti ka qenë migruo, dhe vjetër, ma, që këtë një shkatu që më pashin që e që të migruo, dhe është ato për duke, a unë të më të, a ti që më të një. Nuk jeni të... Edhe nuk e të pohojnë dhe sej, nuk e të pohojnë dhe sej. Nuk jeni të sigurët nëse ka qënë shqiptare apo një shtetase angleze, por ka bashketuar. Po, nuk di një fare, apërëtisht, vetëm ka një, po, kështë një me të po në të përë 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 të Kush ka dhënë këtë informacion? Kush ka dhënë këtë informacion? Për kë? Që ka bashketuar me një zonjë në moshë. Po, vetë. Kua ka thënë vetë? Vetë, rrimi i një përë me kërë të përë të përë të përë. Sa për tjetë është nuk e dhimë. Thoshë, a bëtë e shëka. Më gjithë me nuk e dhimë. Pas humbjes... Nuk e kam shëka. Kur se shikojme shty nuk e vërë të përë njëndë. Pas i keni humbur kontaktet me vlajnë tuaj, lajme jo të mira. Realisha i si ka marrë vesh, ka unë bëra kjo jetë nënën e ti. Për para një viti. Ka e viti, ka në qërë, në viti. E cila i ku nga kjo jetë pa marrë vesh një informacion për djalin e saj. Për Ali Gashi në saj. Bides, ajo më la më netë pas të ditë që më në thamë më kërko djalin. Për ne kërkova, a kuptonë? Një amaneti në nëstuaj, për gjithësi ju e keni vla. Dhe jeni sot në kërkim të ti, për të mësuar të vërtetën. Pikrish për, më një dinarë sa kërkoj e hajnë në kje që bërë, dhe në qarë, dhe në qarë. Edhe kajqë. Mustafa, për para tre... A i qikoj e dhe vetë, ti të pandën dhe ti, a gjallë, dhe qikoj e dhe vetë, për të gjithë tjetë. Për para tre vite shkeni humbur nga kjo jetë edhe vlajnë tuaj në një aksident. Dy humbje të mëdha në familjen tuaj. Majtë, e shvejë dhe pështatë dhe ka qenë, që ka të rrgjë, përse kjojë. Dhe majtë më të tjetë. Nuk e dim nëse Ali Gashi Musaj, që dyshojë se jeton në Londër, i ka marrë vesh këto informacione, lajme jo të mira për familjarët e ti, ka umbur dy persona të rëndësishëm, të shtrejnë për të është nëna dhe vlaj. Nuk e dim nëse i ka këto informacione. Por ju, dyshoni diçka
Çfarë mund të kenë ndodhur me vllain tuaj? Çfarë dyshoni ju vetë, Mustafa, për Aligashin? Unë nuk bëj dyshime, i vetë ja dash për gjë lloj, ai edhe dhe shumë inxhinier si po vetë. Unë s'mund të bëj asë dyshimi. Nuk dyshoj për diçka. Jeta e njeriut vazhdon për gjë lloj. Edhe do të mendoj vetë një jetë. Mendoni se në mënyrë të vullnetshme ka shkëputur ai vetë kontaktet me ju? Unë nuk mund të flas asgjë, në mënyrën se studia një tjetër di vetëm ai, unë nuk di gjë për vetë. Ka pasur konflikte vllai juaj? Përpara se të humbiste, ka pasur konflikte vllai juaj? Konflikte me familjar apo me miq? Ai informacion sa ju keni? Unë për vetë nuk di atë të konflikte, unë si Mustafa, se që më konflikte të gjithë, ta shka mikë, në 2005 ka marrë në Itali. E kuptoj. Edhe nuk di gjëfare. Nuk di absolutisht se çka më me ty, e që këti me të tjetë, nuk di që unë të përvecim, që nuk di që. Jeni larguar dhe ju herët nga Shqipëria, jetoni tashmë në Gjermani, edhe vllai juaj. Nga Gjermani në në Gjermani. Ju kuptoj, por ju jeni rritur me Aligashin, jeni rritur bashkë, jeni vlezër, ju e njihni pak a shumë vllain tuaj. Kishte ai arsye, një motiv që të humbiste në këtë lloj forme, 6 vite mos ju kontaktonte? Atë di, thash, atë di vetëm ai. Absolutisht që të vërtetë. Absolutisht që të vërtetën e di vetëm ai, por ju jeni vllaj. Mund të dyshoni diçka, keni dhe ju dyshimet tuaja. Odeta, lutem. Po, Mustafa. Unë për vete, nuk ne hipoteza ka shi kujtë personi e kujtë personi. Nuk pas lashtë dhe me prani me të kujtë personi. Unë ti, vërteta ime është kjo që për të mundë. Unë, ti Mustafa, ti më pajë ma që janë, nuk ti absolutisht asë një konflikt fizik apo të ndorë me personi tjetër me ka shi e tjetë. Mustafa, ne kemi folur bashkë gjatë dhe unë kam komunikuar informacionet që kam bledhur stafi i emisionit Pa Gjurmë. Ne kemi zbuluar që vllai juaj ka kryer disa vite dënimi në shtetin anglez. Nuk i dim arsyet pse është dënuar dhe pse ka kryer këtë dënim disa vite burg në Londër. Por kemi mësuar dhe faktin që e ka lënë qelin, ka dal nga qelia. Dhe në vitin 2018, pra vetëm përpara disa muajve, viti që lam pas, ai ka udhëtuar drejt Shqipërisë. Ka ardhur në Shqipëri, e kemi verifikuar nga sistemi Teams. Ka qëndruar vetëm 24 orë dhe më pas është nisur drejt Londrës. Nuk i dim arsyet pse ka ardhur në Shqipëri dhe ka qëndruar kaq pak. Edhe unë po të flas me pasherti. Nuk di as çdo informacioni, as nuk bën për këtë punë. Në kupton, flasë me sinjeritet nuk e aputusht, në shumë i presje, ti më beti në më apet, në shumë i presje të më apet, në më apet. Ndoshta ka lënë qelin, është nisur në Shqipëri të takoj juve, familjarve, si ju ka i gjetur, dhe është nisur sërish drejt Anglisë, këto janë dyshime tona, por nuk e dim ende të vërtetën. Në falë një minutë, po. Falë një minutë. Po, Mustafa. Në 2018, se kam qënuar këtë posë në gushit, po? Në kam dalë bashkë familjën të të me posë në të më pitali, po dhavës në zetë ka qenë në janarë. 18, janarës e 18, e gjithë përse kohë, e të dupër jafë të e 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 të Të kuptoj, Mustafa, ju keni qërë në janartë të 2018-ës në Shqipëri, por Aligashi Musaj ka ju në Shqipëri në korik të 2018-ës, në 17 korik të 2018-ës, dhe në datën 18 korik të 2018-ës ka udhëtuar sërish drejt Londrës. Unë më të pasëti që nuk di gjëfarë atë të kështë. Ashtë, diçka më të bërë.
Mustafa, unë nuk dua të lodh më me pyetje, pasi dua t'jap lajme të mira mbrëmjen e sotme për vllain tuaj. Në momentin që ne e kemi trajtuar historinë e tij në këtë studio, kanë qenë të shumtë emigrantë, të cilët na kanë kontaktuar dhe na kanë dhënë informacion. Mos mu largo nga kjo lidhje Skype, se do dëgjojmë dëshminë e parë. Çfarë thotë ky emigrant për vllain tuaj? Ndjekim dëshminë e parë të dashur miq. Po. Po. Po, do dëgjoj. Ai që në të bëjt të shmin të dhe përjemen të jema nga është edhe pasë. Dëgjoj dhe pastaj do flasim sërish bashkë. Ndjekim dëshmin e parë. Rregull. Në autobus dhe njofi mirë është shnoshe mirë është gjellë. Andi Musaj, kërkoni Andi Musaj. Po, Ali Gashi Musaj, po. Ai gjallin nga Peqimi. Po. Nga Peqimi. Gje e kam pa në autobus në orën 6 darës, edhe shofi e kam pa shumë e jetën të efe në qendër të lëndër, së kinë kërës. Të falenderoj. E gje e kam pa një ditë, e shofi qdo të ditë e shofi. Do e interesojnë dhe të koj prap në e se ose pas në dhe e vërapin telefon. E dëgjuat Mustafa? Po, po, jo. Ky person e ka takuar, është shëndoshe mirë, është gjallë dhe jeton në Londër. Por kanë qenë të shumtë emigrantë të cilët na kanë ofruar ndihmë për ta gjetur vllain tuaj. Kemi një tjetër dëshmi sepse kemi verifikuar shumë informacione për të qenë i besueshëm nëse vërtet kemi të bëjmë me vllain tuaj apo me një tjetër shqiptar. Kështu që ndjekim dhe dëshminë e dytë. Një tjetër emigrant që jep dëshmi për vllain tuaj. E ndjekim. Në fillim unë djel kam takuar, ai është shnoshe mirë edhe nuk është nga gjendja mendore, nuk është mirë. Po është mirë, është shnoshe mirë, shofi, është në kebë atësishë, shofi djebile e pashë në tuan nga puna e pashë në autobusë e pashë. Po jeton afër King Crossit Klondërës. Me kë jeton? Se dim, nuk e njohë unë bashkë mirë, po atë tyre shofi se unë jetojnë këtë zonë, të e shofi kalli ditë për ti dhe shofi. Nuk e njohë si person, po e njohë si fëtyrë. Të kuftoj, të kuftoj, të falenderoj shumë nga zema që më more. Mustafa, no. Të gjithon që është shëndoshe mirë dhe jeton në Londër, në një zonë të Londrës, kuna i kanë dhënë dhe vëndi ku jeton vllai juaj, por ka probleme, ka shfaqur probleme me shëndetin mendor. E dëgjuat të dëshmitar të dytë, prandaj u pyeta edhe pak më parë nëse kishte probleme, kishte shfaqur probleme vllai juaj me shëndetin mendor. Thash unë të thash një tjetër, unë deri në momentin që ka fol ndaj ka qenë normal. Më mbrapa nuk di gjë. Njeriu mund të vinë më la orë pa sekondë, mund të vinë çdo gjë. Kjo që nuk mund të jasht patë pas kaq. Ju kuptoj. Ndoshta vitet që ka bërë, i izoluar, ka ndikuar në shëndetin e tij mendor. Por kanë qenë të shumtë emigrantët shqiptarë në Londër që na kanë ndihmuar sinqerisht për vllain tuaj dhe unë dua t'i falenderoj sepse na kanë kontaktuar dhe janë vënë në dispozicion për të arritur në gjurmët e vllait tuaj dhe dikush ka arritur të na sjellë disa foto, foto të cilat janë analizuar dije të Ali Gash site dhe regjia do t'i japi në këto momente. Jeni ju ai që do thoni është vllai juaj apo jo, por edhe pse unë besoj që është 100% Ali Gash i Musaj që ne kërkojmë në këtë studio. Regjia po jep këto foto? Jo, unë t'ju falenderoj shumë dhe të sotrit që folë më para ju. Dhe respekte për aqë të vanë. Por nuk do ndalemi këtu, Mustafa. Se ne bëm të pa mundrën mbrëmjen e djeshme, kemi qëndruar deri vonë në zyra tona dhe jemi lidhur vetë me vllain tuaj. Doni t'i dëgjoni zërin? Po, po e sigur nuk e. Dëgjojmë zërin e vllain tuaj dhe dëgjojni se çfarë thot për emisionin pa gjurmë. Ndjekim të telefonat që jemi lidhur pas 6 vitesh të dashur miq me Ali Gashi Musajn për të kuptuar çfarë ka ndodhur në këto 6 vite. Je gati, zoti Mustafa, të dëgjosh zërin e vllajt pas 6 vitesh? Pa tjetër, pa tjetër. Atëherë i lutem regjista japi këtë telefonat. Alo, përshëndetje. Mi mbrëma. Mi mbrëma. Ju quheni? A i më rrë shqipën, e? Më vëtë gjimaj shkas. Flisni shqip? Tak. Ju quheni, si e keni emrin? Emrin? Po. Ja. Ziat Musaj? Po. Nga jeni me origjinë?
Ja për qeni. Sa vjeç jeni? 51. 51 vjeç? Po. Sa ko keni që nuk flisni me familjarët? Ka kam qenë burgun, 20 burgë për burgë, o vëllën të të në. Sa vite keni bërë burgë? 10 vjetë i mbonë. 10 vjetë burgë? Jashtë Londrë. Në Londër? Jashtë Londrë. Po për çfarë jeni dënuar? Së i vërletëm, këtë dhina. Po si u quhet nëna? Nëna si u quhet? E, nëna? Po. Dite, dite. E, Musaj. Musaj, po babaj? Hysni. Hysni. Mm. Keni motra vlezër? Këtë vlezën, tre vlezën. Ska po qëva, s'ka në gjerën. E dëgjuat Mustafa? Pa, një, një. Ishte vllai juaj? Po. Dhe i kuptua dhe arsyet, pse ai nuk ju kushte marrë në telefon? Më falë, nuk e, po dhe dhe? Po. E, ato, e kupit e punë për papët, për ato, e kuva, në gjohë të mamë. Qeshën e dënimit, për që tha nuk kuptova? Edhe njerë se nuk ju kuptova, ju lutem. Qeshën e dënimit, nuk kuptova, për që nuk Do ta themi pas kuintave, nuk kemi pse e bëjmë publike, pse është dënuar vllai juaj në shtetin anglez. E rëndësishme është që ai e ka lën qelin, e ka kryer atë dënim, besoj që nuk do arri përsërisi dhe ju të mos humbisni më kontaktet me vllain tuaj. Rregull, kuptoj shumë drejt, po gjë. Dedo. Po. Unë të mision të fundit ja me telefonin. Absolutisht, pas emisionit ne do të japim numrin e vllait tuaj dhe uroj dhe shpresoj mos ju humbisni më kontaktet. Por e kuptuat nga e telefonat pse i kishit humbur kontaktet, pasi i kishte qenë izoluar dhe e kishte të pamundur të lidhej me ju. Po, kuptoj. Staf jo nuk e ka informuar që ai ka humbur dy njerëz të shtrenj nga kjo jetë, nënën dhe vllain. Ju takon juve, t'ia thoni vllait tuaj në bisedat që do të keni më vonë. Po, patjetër. Unë të falenderoj Mustafa që na i besove ne këtë histori dhe pas emisionit do t'ju vëmë dispozicion numrin e vllait tuaj. Uroj dhe shpresoj mos ndaheni më kurr. Faleminderit shumë Deda. Suksese në emision dhe uroj të gjithë njerëzit të përkohasin në emisionin tuaj. Të dhe përbërë të të bëtë më dhe suksese dhe ty e kujtë të është humane, ma të e jo, e të shka humane, për njerëzit. Janë nevojë. Ju falenderoj pa mas, ka anë ime dhe familje ime. Të falenderoj Mustafa, natën e mirë nga Tirana. Natën e mirë në gjofshin për mira. Natën e mirë. Mirë bashkë. Faleminderit. Ciao. Dhe në këtë moment e i them regjistë e që pasaportën televizive të Aligash Musajt, i cili s'do kërkohet më në këtë studio pasi u gjetë, shëndoshe mirë dhe jeton në Londër dhe urojmë dhe shpresojmë që të kemi dhe në ditën e vim lajme të mira për të tjera pasaporta që ne trajtojmë në këtë studio dhe kjo skenografi është e mbushur me foto, fëmijësh dhe të rritur, gra dhe vajza dhe burra të humbur dhe unë vërtet dëshiroj që çdo ditë të hesh nga një foto nga kjo skenografi dhe këta persona të gjenden. Ka ardhur momenti të ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi në studio me një baba në kërkim të vajzës së tij, vetëm pas pak.